Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka zhvilluar një takim me të rinjtë të qytetit bregdetar, nga ku ka prezantuar edhe drejtuese në fushatën zgjedhore në këtë qytet. Bëhet fjalë për Elona Gurin, e cila sipas Kryemadhit, bashkë me të rinjtë e Durrësit do të krijojë infrastrukturën e zhvillimit. Mjafton të dalësh në pozicionime të ndryshme në bregdet dhe do të shikosh që Durrësi është një qytet gunga. Mjafton të shikosh betonin e famshëm aty që një shi të bie dhe ju e dini se si i gjithë Durrësi përmbytet. Durrësi nuk ka nevojë më për beton, Durrësi nuk ka nevojë më për të krijuar hapësira për dy apo tre biznese, apo një apo dy grupe interesi të cilët janë të lidhura me krimin, Durrësi ka nevojë për të qenë avangard, ashtu siç ka qenë gjithmonë. Një nga urat lidhse që edhe të Shqipërisë komuniste i lidhte shqiptarët me Europën dhe nuk mund ta bllokoj dot një njeri i cili do ta marrë peng jo vetëm Durrësin, por gjithë Shqipërinë dhe aq më shumë Anisën, të ardhmen Anisës, të ardhmen e Vincenzos, të ardhmen e Esterit, të ardhmen tuaj dhe të ardhmen e gjithë rinisë shqiptare. Antarja kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe drejtuesja e Qarkun Durrës, Elona Guri, gjatë fjalës së saj u shpreh se të rinjtë e Durrësit do të çmontojnë dhe ndëshkojnë kupolën e betonit të qytetit bregdetar. Në takimin e zhvilluar me të rinjtë e qytetit bregdetar, Guri u shpreh se së bashku me të rinjtë do ta bëjmë Shqipërinë dhe Durrësin shtëpinë e çdo shqiptari. E çdo të riu që të ardhmen e tij do ta jetojnë në këtë vend, në këtë qytet mira vjeçar.